Mirë se erdhët në kanalin ton. Sot do bëjmë një video për Ariosin. Një challenge. Challenge për gjuhën. Gjuhën shqipe apo anglishten. Do të gjejmë disa fjalë që janë pak të vështira për të shqiptuar Ariosin, edhe disa fjalë që janë anglisht. Anglishten Ariosin nuk ka filluar me fol akoma, por që shpresoj pas kësaj videoje të mësoj disa komunikime të thjeshta të paktën. Atëherë do fillojmë me fjalën më të thjeshtë që është anglisht. I love you. Pse? Nuk din Ariosi anglisht, nuk din hiç anglisht Ariosi. Ha? Thuaj herë fjalën I love you? I love you. Çfarë thati? Nuk di. Dhe më shpirt se mëson ti? Jo. Po më shpirt se ti mëson mamin të tan aty. Po. Ti mësojon të tana gjonat. Në qoftë se si din, i mësojmë bashkë, okay? Mirë, mësojmë diçka tjetër. My name, thuje, my name. My name is? Is? Arios. Is Arios. Bravo, dhe me thonë, emri jem është Arios. Mirë është Arios. Bravo. I am? I am? Three? I am three? Years old. Is old. Unë jam tre vjeqë. Unë jam tre vjeqë. Bravo. I love? You. I love to play. I love to play. Bravo. Dhe kja dhe me thonë, mu më pëlqen shumë me lujt. A të pëlqen të me lujt? Po, më të lasht të shtu. Ja, ja, se, kur që se imësën të tëna fjollë, atë e keme ja helë mamit atë shlakun të ftyra, okej? Okay? Që se thë të tëna, okej? Okay. I live in Shkodra. I live. I live. In. In. Shkodra. In Shkodra. Bravo. A shë se kemë suti me thonë fjallët, anglisht? Me të lasht të ftyr. Përjtë se kemë me thonë edhe fjallë, shqip? Me të lasht të ftyr. Mirë në regullë, shka mërë. Se i kom suar jo. Shushuj. Shushuj. Bravo! Me të lash. Dhe me thonë, Ariosi is gjallë challenge vet. Kjo nuk supozohet ishte challenge, por... Ua! Ka që fort? Nuk e din që se egziston kjo fjallë në dialektet tjera, po në Shkodër e përdorim. Rakatoqe. Thuje? Rakatoqe. Rakatoqe! Rakatoqe! Po nuk quhet kja. Duhet me ta rason të ftyra atesh. Se duhet me thonë, duhet me thonë me rë. Ja me lë. Duhet rakatoqe me rë. Rakatoqe. Mje, në rego. Rakatoqe. Ska gjo, se e quim, rakatoqe. Thuj i pa diskutushem. Se një lëllë të dhore. Thuj i pa diskutushëm. Thuj i pa diskutushëm. I pa diskutushëm. I pa diskutushëm. I pa diskutushëm. Kështë duhet dhe lashëm. Ja, nuk e ke thonë, nuk e ke thonë. Duhet dhe lashëm. Një regull, shifen, që se gjeni këtë fundit, atëherë, kemë arrasa dhe herë, okej? Duhet dhe lashëm. Pëjtë në që se gjeni, pëjtë se ishtu e loja, mami. Pe. Kime thonë numrat shqip edhe numrat anglisht? Shqip! Kime thonë një? Një! Dirë të dhejta. Një, dy, tre, kosë, pesh, qërë. Më falë, thuj më falë, thuj më falë, kësho, bang shoh, thuj më falë. Ha, se ke po një guksim. Vazhdo dhe herë thuj numrat? Thuj edhe herë numrat? Dhe të lasë. Për që do me thonë? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, Bravo, i ke gjithë të tana. Dhe të lëshumë të tash. Dhe të lëshumë të tash. A të në? Gjekë të më jëjë. Hajde rukëna, hajde. Hajde rukëna, hajde rukëna. Jëtër.
Tregaja, tregaja. Të kjalloja kam fitun. Ka fitu Ariosi, të kjalloja. Tani kemi nevoj që në komente me nashkru lojna që kene qef që ne me ba, ose video, ose challenge, vlogs, që kene qef që ju me pa nga ne. Këtë video po thuaj se çdo ditë. Shumë faleminderit që na keni njek. Shumë faleminderit që na keni njek. Pashim. Pashim, ju duna shumë. Ju duna shumë. Na njekni në video të rallës. Në lofni video në rallës. Na njekni. Na njekni. Në videon. Në videon. E radhës. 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 Lese. Radhës. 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 Love it!